Thot Allahu subhanahu wa taala, ja ju nas, udhkuru ni'mat Allahi aleikum. O njerëz, kujtojeni të mira që vë ka dhënë Allahu. Po. Duhet me kujtu vazhdimisht. Edhe ai që është i smund, mos gaboje me thonë se vallai unë s'kam. Jo. Edhe ti në këtë smundjen tone, përsëri ki të mira. E mira ma e madhe që e kemi na është imani. Dhe është për ta krahasu një besimtar i smund me lloj lloj smundjesh është shumë më i qetë, edhe shumë më i rahatshëm, edhe shumë më i fuqishëm, edhe me vullnet më të lartë e moral më të lartë se sa ai që është i pasur edhe është i shëndetshëm ama s'ka iman. Edhe këtë e kemi pa na vetë në për spitalet tona. Kur shkojmë në spital dhe i kemi familjarët e tonë, prindrit e tonë, sidomos ata që janë namazli e të Kur'anit e të ibadetit, i thot mjeku, nesë në sabah kjo operacion, a i merë abdes e falë jacin, e ka galen të abdesi dhe namazi. Nuk i shkon menja të operacija. Ata tjerë që nuk janë musliman, nuk janë besimtar, gjithë natën nuk i zëgjumi. Pse? Si ka me hinë operaci? Si ka me dalë pjopë? A shpëtoj, a nuk shpëtoj? A jes, apo nuk jes? Dalimi madhe, më të jesë mund, ama imanin që e kije, Allahu tje vullnet edhe morat. Vallaj, kam folun e me një mjek, dhe më dhonë, kolonel, faktisht në spitalin në shtarak për para, edhe aj vetë, se këm pas jam hoqë, bëjke mua vetë. Tha është që di, atyre që jam besimtar të devotshëm, shumë malet e ka përcen edhe terapin edhe operacionin. Edhe pastaj shërimin pas operacionin. Shumë shpejt. Tha ka tjerët tha shumë problem. Do duhet mu majt fjalim ka gjysëm orë e një orë me i defokusu me ahup menën si themina. Edhe me i binë se kjo është pa tjetër dhe është e nevojshme se pëndryshe shtohet së mundja. Ata që janë besimtar të devojshëm, kisë kemi nevoj me folë me ta. E kuptojnë më njëherë e punën. E puna imanit. Andaj Allahu dhu gjelarë, që ka thot? Thot, jahë nas, udhkuruni e matallahi aleikum. Kujtojni të mira që va ka dhënë Allahu. Mësë hara, me i kujtu vazhdimisht.